News 24 prezanton Arratia e Peshkut të kuq, emisioni përjafshëm nga Rezar Tareqi. Takim në tempullin e vetërfimit me personazhe të njohur, jetë paralele dhe drithije në labirintin e veprave dhe personalitetit. Përpjekje për të hapur bravat e ndryshkura të kështjellës që quhet jetë njeriu. Një arratistje e përbashkët me gazetaren Rezar Tareqi në vende, ngjarje, histori që përbëjnë një tjetër jetë për të rikthyer përsëri në jetën tonë. Pra mos harroni, çdo të shtunë, ora 14 në News 24.